Përshëndetje shikues të Euronews Albania, jemi sërish bashkë për të njohur me zhvillimet e ditës, ndërkohë që guvernatori i Minnesotës Tim Walz dhe sekretari i Ohios James David Vance kanë rënë dakord për një debat në datën 1 tetor duke krijuar një përballje midis tyre dy kandidatëve për zëvendës president të SBA-ve, ndërkohë në një komunikim kanë profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare Medlir Mema. Faleminderit që jemi ne. Përshëndetje. Si është situata atje sa i përket popullatës, një kohë që duket se interesi nuk është më të paktën orët e fundit mes dy kandidatëve, Trump dhe Harris, por është mes dy emrave si zëvendës president, si numri 2 i shtëpisë së bardhë? Nuk do të thojë me të vërtetë është një debat shumë i madh, është sigurisht e rëndësishme që dy kandidatë për zëvendës president do të debatojnë së bashku, por historikisht këto lloj debatesh nuk është se kanë një themi konsekuencë, nuk kanë rëndësi të madhe në aspektin e vendosmërisë në lidhje me rezultatin përfundimtar se kush do jetë president për shtetet e bashkuara. Pra, në këtë kontekst është e rëndësishme për të ditur se kush janë këta dy individ, se çfarë debate do të kemi njësi tjetrit, por nuk do të jetë vendimtare themi në aspektin e zgjedhjeve prezidenciale. Janë emra mund të them të rëndësishëm sa i përket jetës politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, emrat e lakuar apo janë zgjedhur për shkak edhe të punës së tyre brenda strukturave të dy kampeve të mëdha politike atje? Në dy rastet janë emra që njihen deri diku, do të thotë që kandidati për zëvendës president për Partinë Demokrate, Tim Walz, nuk ishte një njerëz që kishte një profil temi politik të njohur në aspektin e rang kombëtar. J.D. Vance ishte pak më i njohur sepse ka qenë autori një libri i cili para 5 vitesh ishte i shumë shitur dhe për këtë arsye njerëzit e njihnin dhe e vlerësonin pak të atë libri. Por në aspektin e temi e rëndësisë dhe peshës politike nuk ishte se të rëndësishëm. Tani zëvendës presidenti në përgjithësi zgjidhet për dy arsye. E para është për të mos të trazuar temi biletën prezidenciale, pra do të jetë një individ që nuk tërheq vëmendje shumë nga kandidati për president. Dhe së dyti, ndoshta për ndikuar sa do pak përfitoren sidomos për edhe për një vend ose për një shtet në veçanti. Unë do të thoja që në dy rastet Tim Walz ndoshta ka pak më shumë avantazh nga çka J.D. Vance, sepse vjen nga një shtet, shteti Minnesotës, i cili është rëndësishëm për zgjedhjet prezidenciale, i cili do të ketë peshë në aspektin e rezultatit përfundimtar për këto zgjedhje. Dhe për këtë arsye, mendoj që ndosha ka më shumë avantazh Partia Demokrate këtu.